Qeveria ka vendosur të prolongoj jetimin bi mazutin e kontestueshëm. Dy jaf pas a që e caktuan. Qeveria thot se kanë vendosur të analizojnë në mënyrë më të detajuar se që farloj mazuti hynë në vend. Me gjitha të janë gjetur pare Në vajin e përdorur, i cili u importua si lëndë djegëse, u zbuluan parametra të lartë të ujit dhe hirit, me gjithë se nivelli isë qufurit nuk i kaloi kufit. Se kuj edhen, Gjdo kush do të mbaj përgjithsi për, për ato që e ka bërë pa marë parasysh se kush është. A është drejtoria doganore, inspektorati i tregut, inspektorati i mjedisit, ministria apo kush do qovë tjetër, kuptohet edhe vetë kompani që kanë importuar. Si pas informacioneve të televizionit Alsat, më shumë pa regullësi të mazuti kontestues ka vërtetuar inspektorati shtetërori tregut, por preja tje thonë se kontrolet vazhdojnë, kurse për rastin, vetëm qeveria ka dhenë informacione. Në seancën e djeshme i qeveritare, institucionët morën obligim të bëjnë analizë qëfar mazuti ka hyrë në vend në 10 vitet e fundit. Do të kontrolohen të gjitha kompanit që një dekat kanë importuar mazut, gjegjesisht zingjiri të gjithë funizuesve dhe importuesve. Vaj i djegur i importuar si mazut është djegur në spitale dhe institucionës shtetrore, por edhe në fabrikat e velesit, brako dhe në ish kompanin Feni, Euronikeli tani shumë në Kavadar. Qeveria para lajmëron e pilok të jetimit me theksimin e institucioneve përgjese për javën e ardhshme.